Tani, unë e kuptoj që neve jetojmë në një vënd me akuza, me komplote, me kompromise. Para dy vjetësh, kur unë dola nga arën e Tiranës, personalisht, si pjesë e një, si kandidati pavarur, si pjesë e një grupi qytetarësh, u akuzova që isha futur në këtë garë nga njëra palë për t'i marrë vota palës tjetër e budalliqe tila. Kaloj ko, gjë gjë vazhdonë, për ku unë drazi, unë jam sulmuar nga qeveria ekzistuese, për cilin gjasë më në akuzova që për i shërbeja, e tira tira. Dëmën, kur mbarojnë... Kur jeni sulmuar? Nuk pak të mund të këtë shpëtuar mua, dëmën po... Po vjetë, gjitha to akuza që mu bëndaj me nga qeveria ekzistuese dole, nuk dole nga opozita. Akuza për biznesin tuaj? Për gjdo gjë, sepse ne kemi një klasë politike dhe një qeveri që ka ndorë policinë, prokurorinë, gjyqësorinë, i ka të gjitha dhe çfarë bën? I bën shantazh publik një qytetari, dy javë media kombëtare. Domthonë i bie që këta njerëz janë ose pa aft, ose mashtrusa, ose të dy bashkë. Se kjo është e vetmi konkluzion që mund dalësh. Domthonë duhet të them që në qoftë se ne do ecim me akuza dhe me thashë theme, nga parti politike të cilat e kanë në dorë gjithë sistemin, atëherë kjo është pikrisht ajo që ata duan. Neve po flasim që demokracia në Shqipëri është e kapur, fenomeni është aty. Por ky fenomen nuk zgjidhet duke bojkotuar zgjedhjet. Ky fenomen zgjidhet duke folur për këtë fenomen dhe duke shkuar te qytetarët dhe tani votojnë. Duke certifikuar procesin? Duke certifikuar cilin proces? Procesin zgjedhor. Po procesi zgjedhor. Për te pyetjes suaj retorike, ku viden zgjedhjet? Në fakt sipas jush janë vjedhur apo jo zgjedhjet më parë? Po çfarë do të thënë? Shikoj, le të po përdorim terma shumë të gjerë. Çfarë do të thënë të vjedhësh zgjedhjet? Do të blesh komisionerët. Apo pikërisht për këtë folë. Ku keni dëgjuar ju që të mbler komisionerët që nga Rushdia? Do të blesh votat. Po, shikoj, a jetojmë në një shtet, a jetojmë me ligje. Këto ligje janë procese. Se ne, shikoj, ne flasim nga kafja, nuk po them ju, po flas bisedat që bëjmë, flasim nga kafja dhe them kjo është kështu, kjo është kështu. Konkretisht, a paguhet dikush? A ka mbikëqyrës? Le ta zbërthejmë procesin.